paraqitja në sportele për të tërhequr pagesën e invaliditetit për muajin dhjetor dhe përgjigja që marrin është nuk ka para. Kjo po ju ndodh të verbërve në vend, në prag të festës së ndërrimit të viteve. Madje në disa prej bashkive, presidenti i shoqatës thotë se pagesat po ju vonohen prej muajsh. Dhe shumica e bashkive, por ju them, po them, mos është 100%. Madje, më do t'ju them që ka njësi administrative të bashkive të ndryshme, që mund kënë 2-3 muaj, 3-4 muaj që nuk kanë marrë pagesat arsisë kufizuar. Bëjmë thirje, qeverisë, që është një detyrim ligjor që këto pagesa të jepën brënda muaj. Për ndryshe, këto do të konsiderohen të veprime si shpërdorim detyre dhe ne i bëjmë thirje prokuroris që në të gjitha bashkit ku nuk është respektuar, ku nuk është zbatuar ky detyrim ligjor, të bëjnë procedimet përkatëse. Ndërsa i bën thirrje e qeverisë të rishikoj vendimin dhe t'ju livroj pagesat e paaftësisë, presidenti i Shoqatës së të Verbërve të Shqipërisë shpreh shqetësimin për qëndrimin diskriminues ndaj tyre sa i përket shpërblimit për festa. Ne nuk mund të pajtohemi me qëndrimin diskriminues të kësaj qeverie ndaj personave me aftësi të kufizuar dhe të verbërve, duke mos akorduar dhe duke i përjashtuar ata ndryshe nga pensionistët e tjerë, për përfitimin apo nga përfitimi i shpërblimit të fund vitit. Nga ky vendim preken rreth 13.500 të verbër në vend. Pagesa që ata marrin nga shteti është rreth 12.000 lekë në muaj.